Deri në këtë moment që flasim, ne nuk kemi asë një alert apo informacion zyrtar të artur me këta. Kjo nuk do të thotë që ne kemi në lefësuar. Si lajmë, janë mediat më të mëdha botërore që kanë raportuar që ditën e martë, të mërkurën autoritetit kombëtar i ushqimit ka ndërmarrë një nismë për ta verifikuar nëse është në teren kërë për... Pra, këto tre produkte, çokolata, brënda kini afati skadence, gjeshor 2016, janar 2017. Dhe prezenca e tyre është, realisht, sasit janë të mëdha, sepse çdo produkt ushqimor që importohet kalon në pikë që janë pikat e inspektimit kufitar dhe aty sigurisht deklarohen në sasit sepse vijnë me fletë analiza të çdo produkt. Ndërkohë, drejtoritë rajonale të AKU-s në 12 qarqe të vendit kanë marrë në këto momente që flasim një urdhër për të ndërhyrë që brenda 24 orësh këto produkte të tërhiqen nga tregu. Në bazë ligjit për ushqimin, përgjegjësia kryesore është operatorit biznesit ushqimit. Pra, në këtë rast e kompanive që e importojnë, janë dy kompani që importojnë këto tre produkte. Këto duhet të marrin masa të parët për ta hequr nga tregu. Alarmi është nga kompania prodhuese. Po, nga vetë kompania amerikane. Nga kompania amerikane.